Psalmi 9. Zoti nuk haron. Vargu kyç. Zoti është strehë për të shtypurin, një strehë në kohë vështirësie. Shpjegimi. Ky psalm është një këngë falënderimi dhe besimi. Davidi lavdëron Zotin, sepse ai është i drejtë, ai mbron të dobtin dhe nuk harron ata që vuajnë. Edhe kur duket sikur e keqja po fiton, Zoti sheh gjithçka dhe drejtësia e tij mbetet. Psalmi na kujton se njerëzit mund të harrojnë, por Zoti nuk harron kurrë. Ai është strehë për të lënduarit, për të shtypurit, për ata që kërkojnë ndihmë. Mesazhi është shumë i qartë. Në kohë të vështira, Zoti mbetet një vend sigurie dhe shprese. Lutu me mua. Lutja e reflektimit. O Zot, faleminderit që je strehë në kohë të vështira. Kur ndihem e lodhur ose harruar, më kujto se ti më sheh dhe kujdesesh për mua. Më jep besim të qëndroj e fortë dhe kur drejtësia duket larg. Ti je mbrojtja ime dhe shpresa ime. Në emër të Jezus Krishtit. Amen.